ku zhvillojnë luftime të ashpra. Këto konsiderohen zona të pushtuara, janë dhe zonat që u bën dhe pseudo referendumet. Po, po, ja, këto janë të katërta që u bajtën. Në Kherson, Kherson janë luftimet më të ashpra. Luftimet janë të kombinuara, ka luftime ajrore që përdor Rusia, ka luftime pasaj ofensiva toksore që janë në Kherson, rreth qytetit Bakhmut që quhet, që është aty dhe janë në zona afër Donjeckut, pra në zonat kufitare, pra të perimetrit të territorit të Donjeckut, ku ka konfrontime të ushtrisë ruse edhe të ushtrisë ukrainase, ka dhe një po quajmë një dërges me urgjencë të rezervistëve rus, pra 300.000 që janë thirrur në armë me gjithë problematikat dhe problemet që ka hasur ky proces, janë dërguar në front me qëllim që të fortifikojnë pozitat aktuale të ushtrisë ruse dhe të Rusisë në këto rajone.